Nuk kemi ndonjë informacion tjetër në lidhje me ekzekutimet e liderëve të tjerë shqiptar në Kosovë, përveç atyre 5 rasteve që janë bërë të njohura. Unë mendoj që në rrethanat e krijuara është me vend që Kosova të mos braktiset, veçanërisht nga njerëzit që mund të kontribuojnë më shumë për të mbrojtur Kosovën, për të mbrojtur vatrat e tyre atje, sepse tashmë është një luftë për jetë avdekje, është një luftë për mbijetesën e popullit Kosovës, për mbijetesën e vetë Kosovës, ndaj edhe duke mos dashur që të imponojmë mendimin tonë, ne do të jemi të gatshëm të presim çdo njeri që vjen nga Kosova dhe kërkon streh, ndihmë, bukë në Shqipëri, se është detyra jonë adhetare dhe jo vetëm humanitare. Por në të njëjtën kohë do të dëshironim që Kosova të mos braktisej, sepse ky është dhe synimi i Miloševićit, i shovinizmit sërb,